Përshëndetje. Është diell, kam kohë lirë sot. Me mamën furgonin. Gjithçka ka ngelur për gjysmë. Sot shoh çfarë mund bëj. Nuk kam iden çfarë mund bëj, po. Do ta ndes. Dan pak për jashtë. Shpresoj të ndizet. Do bëj disa salime. Që janë për gjysmë para vitit të ri. Pasë të ndizët. Ashtë shumë rëmuaj. Shkaku se pandemija ka për të vetëm. Kam 2-3 orë të lira. Do të shfrytëzoj. Okej. Okay. Jeta në mirë të pakën, ka bateri. Motorë që kam rënda akoma. Benzina është në fund. Ska që kohë që jerdi u menit usim benzinë rënda. Pa e njita gjithë kohës me lumin që kështë ngellë në fund. Tu dhe 4-5 muaj. Që dola, po shkoj një varez makinash. Dikush më dha që ka rreba sigurimit të treshi. Shpresoj të jetë vërtet. Nuk jam duke filmuar me telefon, me GoPro. Nëse dikush thot pse e man telefonin në dorë. Kam marrë në fund të botës, buzë shkuminit. Edhe ja ku shkoj edhe lumi. Është akoma një të tresh këtu i paprerë. Dhe shpresojmë që rripat e kësaj t'i bëjnë tonus. Ndërkohë, pres të vi pornari. Që t'i më tregoj.